Raportet ndërmjet Vamros dhe BDI-s kanë qenë të tendosura dhe të rëndohen më tej pas situatës së krijuar pas masave të ndërmarrë ndaj Kosovës, ka vlerësuar analisti politik Alaidin Demiri. Kjo për arsye se BDI-a do të ndjehet e goditur dhe përçmuar nga ana e kryeministrit Nikola Gruevski. Pas kësaj, gjithsesi partnerët e koalicionit do të jenë gjithnjë e më agresiv dhe kjo do të reflektohet në marrëdhënie të tendosura, ka thënë Demiri për Zhurnal. Ai mendon se qëllimi i kryeministrit Nikola Gruevski është të ardhme në afër të shpallë edhe zgjedhje të parakoshme me pretekt se marrëdhëniet ndërmjet partnerëve qeveritar nuk po funksionojnë. Opozita maqedonase nuk mendoj se do ta shfrytëzojë këtë situatë kundër VMR-s sepse subjekt janë shqiptarët dhe Kosova. Ndërsa opozita shqiptare duhet që të aktivizohet dhe mos të lë të qetë as VMR-n as BDI-n, ka thënë Demiri. Si pas ti, kjo situat është krijuar për shkak se ka një qasje më shumë emocionale të përjetimit të shtetësisë së Kosovës nga ana e Maqedonasve.